Në një tjetër komunikim me mediat, kreu i PD-s Luzim Basha ka hedhur akuzat e rënda ndaj qeverisë, duke thënë se shifrat falsifikohen pasi numri infektimeve është më i lartë. Kemi 6 muaj që bëjmë thirrje që mira mjekët e familjes të bëjnë pjesë e betejës që po bëhet më ashpër me infektuese, me vdekje prurëse për bashkëqytetarët tan, theksoi Basha. Kemi një numër rekord të infektuarish dje, sipas shifrave zyrtare, të cilat vazhdojnë të jenë manipuluara dhe diktuara dhe nuk tregojnë as realitetin që raportohet në media, jo më realitetin që njohim gjithë secili prej nesh. Me familie, me farefis, me miq. Disa prej mediave raportuan që edhe persona publik si Indieri, drejtori, ish drejtori i Bashkisë Tiranës, që ndroi jetë, pasi ndroi jetë i ati, nuk është raportuar. Imagjinoni ku ka arritur kaosi në rastin më të mirë dhe falsifikimi të dhënave. Që do të thotë që numri i infeksioneve është shumë më i madh se ky që raportohet. Kemi 6 muaj që bëjmë thirrje që mira mjekët familjes të bëhen pjesë e betejës që po vjen e po bëhet edhe më ashpër, edhe më infektuese dhe për fat të keq edhe më vdekje prurëse për bashkëqytetarët tanë, për njerëzit me cilët ndajmë ambientet, rrugët, vendet e punës e kështu me radhë. Me të e ishtoj se nuk mund të pranojmë si opozitë një çështje që ka të bëjë me jetën e çdo shqiptari, dhe xhilit e vërtetë e kakaris si pul nga mëngjesin e darkë për të fshirë realitetin e hidhur për të cilin është përgjegjës me batuta qesharake. Dje ju thash se spitalet COVID kanë arritur kapacitetin e tyre maksimal sipas burimeve të brendshme. Askush nga qeveria nuk ka reaguar. Asnjë reagim të vetëm. As për të thënë është e vërtetë, po ja plani që kemi për t'ju kundërvën kësaj, as për ta hedhur poshtë. Dhe për të thënë është e pavërtet, siç rëndom kanë bërë më përpara, ndonëse duke gënyer, heshtje totale. Nuk fshihet dielli me shosh. Nuk mundet pranojmë si opozitë, dhe jam i bindur dhe qytetarët që na ndjekin dhe ju si media, që një çështje që ka të bëjë me jetën, me shëndetin e çdo shqiptari, trajtohet sikur është inekzistente dhe gjeli të vazhdojë të kakarisë si pul nga mëngjesi deri në darkë. Një përpjekje të dobët të dalë boje prej 22 vjetësh për të fshehur realitetin e hidhur për cilën është përgjegjës me batuta bajate të cilat as nuk hajnë, as nuk pihen, as nuk shërojnë pacient, as nuk lirojnë krevate në spitalet COVID, as nuk ndihmojnë mjekët, as nuk ndihmojnë infermierët, as nuk japin pare pensionistëve që të blejnë maskat apo dezinfektantët, as ndihmojnë voglushët në shkolla dhe as mësuesit e tyre. Sipas Bashës, sot duhet të kishte nisur hetimi për përgjegjësit për ministren e shëndetësisë dhe të tjerët. Nuk ka asnjë alibi. Ka vetëm keqqeverisje. Ka vetëm vjedhje dhe shpërdorim të pushtetit. Abuzim të pushtetit dhe shpërdorim detyrës në kuptimin politik të fjalës dhe absolutisht shpërdorim të detyrës edhe në kuptimin penal të fjalës për një vend që do të kishte mundësinë minimale të angazhimit të drejtësisë, e cila sot duhet kishte filluar hetimet për mosveprimet e Edi Ramës, të ministres shëndetësisë dhe gjithë tjerëve të përgjegjës, ndërkohë që çdo vend tjetër ka nisur të marrë masa robuste, drastike për të frenuar dhe mbajtur nën kontroll shpërthimin vertikal të kurbës së infektimeve. Ndër të tjera, kryedemokrati tha se vendi është afër gremines.